Intervistat e sotme ja kushtojmë komunës së Dibrës dhe me mua në studio ndodhet kandidati nga koalicioni Vlen, Fisnik Mela. Mirë se vini në Alsat. Faleminderit për ftesën. Para se të hapim një diskutim për programin tuaj dhe për vizionin tuaj 4 vjeçar për Dibrën, dua të flas për atë që paraqet problem disa vjeçar në Dibër. Dhe është ikja e të rinjve, emigracioni i madh, zbrazja e qytetit. Tregomni pak për pikpamjet tuaj në këtë drejtim dhe pastaj të flasim për problemet lokale në veçanti. Padyshim që emigracioni është një ndër problemet kryesore për qytetin e Dibrës dhe ky fenomen është prezent në dekadat e fundit dhe jo vetëm në vitet e fundit. Shkaku për të cilën njerëzit ose dibranët janë larguar nga vendi i tyre janë të ndryshme, kurse ne në programin ton parashohim që të shfrytëzojmë të gjithë resurset e mundshme të Dibrës dhe të rrethit të saj, duke implementuar një program shumë të mirë, ekonomik dhe stabil, e cila sadopak do të mundson ose do të ngadalëson emigrimin e të rinjve të cilët kanë ngelur tani në momentin e qytetin e Dibrës. Kur jemi tek zhvillimi ekonomik i Dibrës, dua të di planin tuaj 4 vjeçar për zhvillimin ekonomik të Dibrës, rritjen e punësimeve, mbështetjen e bizneseve në total, pikpamja juaj në programin tuaj për të parandaluar këtë fenomen. Për të parandaluar këtë fenomen, ne fillimisht kemi parapar ndërtimin e qendrës rinore, e cila do të mundson sadopak uljen ose lehtësimin për bizneset e reja, kryesisht në fushën e shërbimeve dhe të inovacionit, por në të njëjtën kohë do kemi dhe subvencione të ndryshme nga për kategoritë të tjera të bizneseve, dhe gjithashtu shumë e rëndësishme është se do të kemi mbështetje reale, institucionale për të gjithë këto biznese. Lidhur me zhvillimin ekonomik të Dibrës, ju e përmendet mbështetjen e bizneseve, ju e përmendet rritjen e punësimeve. Sa do të ndihmohen të rinjt për të filluar biznese të reja? Dhe sa do të kërkoni mbështetjen e qeverisë në këtë drejtim? Gjatë vitit të fundit kemi bërë një numër të konsiderueshëm të punësimeve në sektorin publik, por nuk është vetëm kjo, ne si komunë, e cila është shtylla kryesore për menaxhimin afatgjatë dhe stabil të ekonomisë të qytetit, do mundohemi që me strategjinë tonë do kemi një hapa konkrete për mbështetjen e biznesit privat, e cila do të ndikon dukshëm në zbutjen e papunësisë në qytetin tonë. Tani do ndalemi një nga një të problemet lokale dhe do të filloj sigurisht e ujipishëm rrjeti i kanalizimit që është problem edhe në qytet e posaçërisht nëpër zonat e fshatrave dhe zonat malore. Cili është plani juaj në plan programin tuaj për 4 vjet për ujin e pishëm në Dibër, duke përfshirë fshatrat? Uji i pishëm është problemi kryesor, i cili më së shumti haset gjatë stinës së verës në Dibër dhe në rajon, ku realisht Dibra ka një kapacitet për mbi 25.000 banor, kurse tani ka një popullat për 10.000 banorëve dhe kemi mungesë të ujit të pishëm. Si zgjidhje e këtij procesi, ne fillimisht do të fillojmë me mapimin e rrjetit aktual të ujësjellësit nga ekspertë të ndryshëm të fushës dhe me nisjen e zbatimit sistematik të kësaj problematike. Gjithashtu ndërlidhet edhe keq menaxhimi i ndërmarrjes komunale standard, e cila ndikon drejt për së drejt në këtë problematikë. Dibra ka disa deponi, po një deponi e cila bie në sy, sidomos shtetasve që vijnë nga Shqipëria, është ajo që prish imazhin e qytetit. Plani juaj për menaxhimin me deponit dhe deponit e egra në qytetin e Dibrës? Është shumë e vërtetë se është pamja e parë deponia e qytetit për të gjithë turistët të cilët vijnë nga Republika e Shqipërisë ose të gjithë udhëtarët. Ne kemi një plan afatshkurt dhe afatgjatë për menaxhimin e deponisë, i cila është plani i parë sortimi, ku kemi të garantuara pajisje për sortim, të cilët sadopak do të zbusin menaxhimin ose mbushjen e kësaj deponie. Hapi i dytë është hapja e deponisë rajonale, e cila është garantuar nga Ministri i Ekologjisë Zotëri Zet Mexhiti, e cila do ndërtohet në hapësirat e Hec Manastirit, dhe me nisjen e saj paralelisht do nisën procesi e enkapsulimit ose mbulimit të deponisë momentale, dhe kjo do të përfundon të gjithë ciklin e menaxhimit të mbeturinave në Dibër dhe në qytetin dhe në rrethin. Shkollat e qytetit të Dibrës, shkollat fillore dhe shkolla e mesme, por edhe shkollat rurale, ballafaqohen me probleme
të shumta, dhe një ndër to janë edhe transporti në zonësve dhe kushtet në të cilat punojnë shkollat, sidomos të fillorin në përfshatra. Në plan programin tuaj, ku është vendosur theksi për këto shkolla dhe për arsimin, edhe për çerdhet? Patjetër që edhe arsimi është një çështje shumë problematike në qytetin tonë. Sa i përket objekteve, ka një numër të konsiderueshëm ose të mjaftueshëm të objekteve, të cilët në pamje duken shumë të mira, por në realitet kushtet të cilat i hasim ato shkolla, higjiena, ngrohja gjatë stinës së dimrit, pajisja për laboratori e të tjera janë një mungesë shumë e madhe, e cila është direkt e lidhur me keq menaxhimin i cili është bërë në këto vitet e fundit, dhe ne shpresojmë që me një menaxhim të mirë dhe të mirëfillt do ta rregullojmë këtë çështje, por në të njëjtën kohë do kemi edhe masa stimuluese si bursa për studentët më të mirë. Do pak të flasim për zhvillimin e turizmit. Dibra ka jo pak potencial. Si qytet i vogël me 10.000 banorë, siç e përmendët, ka pak jo potencial për zhvillimin e turizmit, sidomos atij për fshirrat e malore, duke pas afër edhe Mavrovën edhe Tiranë. Cili është plani juaj për zhvillimin e turizmit në Dibër? Dibra mund të bëhet një qytet turistik dhe mundet që e gjithë ekonomia e saj të varet nga turizmi. Kjo është një fakt. Për momentin, kapacitetet turistike shfrytëzohen vetëm te banjat e Dibrës, kurse për të gjithë kapacitetet e tjera turistike nuk ka një plan detaj dhe të mirëfillt dhe afatgjat, duke filluar nga info-qendra e të tjera. Kemi rrugën e Arbërit, e cila është një potencial shumë i madh për turizmin, dhe ne theks të veçantë do t'i vëmë turizmit, e cila do ndikon në gjithë ekonominë e Dibrës. E përmendet rrugën e Arbërit, dua pak që flas për infrastrukturën në Dibër dhe hapjen e rrugëve të reja ose daljeve të reja në Dibër për riorganizimin e qytetit. Çfarë keni paraparë në planin tuaj ose programin tuaj 4 vjeçar? Këtu mund ta ndajmë në dy kategori. Njëra pjesë është në lidhje me mbështetjen nga pushteti qendror, ku do ndërlidhen projekte infrastrukturore në bashkëpunim me Ministrinë e Transportit për 2 rrugët kryesore të Dibrës, në hyrje dhe në dalje, dhe për pjesët e qytetit ku vetëm se kemi mbështetjen mbi 2 milion euro për mbi 20 rrugë në qytetin e Dibrës, dhe do vazhdojnë edhe në mandatin 4 vjeçar që të kemi kështu mbështetje, dhe në përfundim të mandatit ton nuk do të ketë rrugë apo rrugicë në qytetin ton e cila nuk është e asfaltuar me standardet e larta dhe me ndriçim publik. Një pjesë tjetër e shumë e ndjeshme e Dibrës, shumë rgata, që është shumë e madhe, sidomos ajo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dua të di pak në disa etapa planin. Biseduam për ndalimin e të rinjve, ndalimin e emigracionit, por dua të di programin tuaj për rikthimin e atyre në atë dhe investimet në Dibër dhe mbështetjen që ju do t'i ofroni si kryetari i ardhshëm i Dibrës mërgjimtarëve. Është një ndër prioritetet tona dhe këtë do ta realizojmë hapin e parë në 100 ditët e para të qeverisë sonë, ku do të reaktivizojmë zyrën e diasporës, e cila do të jetë një urë lidhëse ndërmjet komunës dhe shoqatave adhetare Tibranën në mbar botën, ku do të dëgjojmë dhe do të shikojmë të gjithë problematikat e tyre, në të njëjtën kohë do të mbyllim të gjithë problemet elementare siç është uji i pishëm, parkingu dhe pastërtia në qytet, dhe nuk dëshirojmë që kjo mërgata kur të vjen në qytetin ton të hasën këto probleme. Në të njëjtën kohë që ndërlidhet edhe me planin ton të zhvillimit të qëndrueshëm ekonomik, kemi paraparë edhe hapjen e zonave ekonomike, partneriteti publiko-privat, edhe strategji për investime të huaja, jo vetëm për mërgatën, por për të gjithë investitorët e mundshëm. Ju përmendët parkingun në Dibër, është një problem real. Qytetarët shpesh ankohen për atë se si organizohet qyteti dhe veturat, sidomos në kohën kur vinë mërgjimtarët. Flasim për këtë periudhë kur vinë mërgjimtarët. Si do të organizohet parkingu në qytetin e Dibrës? Dhe edhe në muajt tjerë të vitit. Fillimisht do të ndërtojmë një parking në qendrën e qytetit ose më konkretisht afër kopshtit të familjes. Paralelisht me këtë do punojmë edhe me hapjen e hapësirave të reja te pjesa e vjetër e qytetit, rrugët të Shtatori,
ku do të hapen edhe mbi 30 vende të reja të parkingut, edhe mundësinë për ta bërë atë rrugë me pagesë. Sa do të jetë e mundshme që për këtë të binden qytetarët dhe të bëhet parkingu me pagesë në këtë mënyrë të fiton komuna e Dibrës? Kjo do studiohet edhe një herë, edhe do të krijohet debate publike, dhe në bazë të kësaj do të miren hapat adekuate, por realiteti deri tani është nga studimi jonë që kemi bërë në teren, është kërkesë e qytetarëve për ta bërë me pagesë rrugën kryesore. Faleminderit për kohën tuaj në Alsat. Faleminderit edhe ju. Vetëm pas siglës vazhdojmë me kandidatin tjetër, qëndroni me Alsat.